Kinema Agimi në Tiranë është rjetësuar dhe tashmë do të shërbejë jo vetëm për shfaqjen e filmave, por do të mirëprese dhe aktivitete e ngjarje të tjera kulturore. Erjon Viljaj njoftoi se qendra e re e artit do të jetë e hapur në 7 ditë të javës për çdo event kulturor në kryeqytet. Njerëzit nuk jetojnë vetëm nga buka, siç e themi shpesh. Ndryshe, ne do ishim bukpjekësit më të mëdhenj. Njerëzit jetojnë me art, me kulturë, me film, me teatr. E di që në shumë prej këtyre projekteve kemi pas shumë debate. Detyra ime nuk është marr vendime që i pëlqejnë gjithëve. Detyra ime është marrë vendime që i shërbejnë gjithëve. Mbështetëse e rijetësimit të Kinemas Agimi ishte edhe ministra e Kulturës Elva Margariti, duke shtuar se kjo hapësirë do të jetë në dispozicion për të gjithë ardhshësit. Më vjen mirë mbi të gjitha që e keni sjellë në këtë formulë të re, që është një derë e hapur për të gjithë. Për të gjithë ata që duan të përqafojnë artin dhe kulturën, për të gjithë ata të cilët duan të shijojnë, edhe pse jo, të zbresin shkallët e pallatit edhe të vinë këtu të shijojnë një film të bukur. Ves qendrës së artit Agimi, Bashkia e Tiranës ka të njëjtin plan edhe për kineman Max Velo, që pasi u restaurua, do të kthehet në një hapësirë të re për artin në kryeqytet.